Ne kthemi sot të flasim tani për turizmin. Unë kam në lidhje të drejtë për drejtë kolegun gazetar Albi Xhunga. Albi, shumë faleminderit që jemi ne. Nuk e di nëse dëgjojmë. Albi, dëgjojmë? Po, dëgjojmë. Faleminderit ju për ftesën, çaj. Me kënaqësi. Ke patur një shkrim interesant në shtyp sa i takon turizmit, ku pak a shumë ngre pikpyetjen nëse bëhet fjalë për një bekim apo mallkim në kushtet kur pjesa më e madhe po e interpretojnë turizmin si bekim, madje janë shqetësuar për plazhet e bushatisur. Ju kemi patur një këndvështrim tjetër. Si e shihni zhvillimin e këtij sektori në vendin tonë? Kjo çështje ka disa aspekte, Gjoj, dhe natyrisht do të them se kemi disa pikpamje. Që turizmi është një faktor zhvillimor që sjell të ardhurat, kjo nuk vjet fare në diskutim. Që një pjesë e popullsisë shqiptare, këtë një pjesë e bizneseve shqiptare dhe të punësuarve në këto biznese përfitojnë nga turizmi, as kjo nuk ka asnjë diskutim. Nuk ka diskutim as fakti që sektori turistik dhe bumi turistik rrit të ardhurat për qeverin shqiptare. Më thonë, këto janë nanët pozitive turizmit, që për cilat gjithë jemi të kënaqur. Por turizmi ka dhe një anë tjetër, ka dhe anën tjetër të medaljes, e cila është më e errët. Dhe për të cilën flitet në vendet evropiane, por unë vërej që në Shqipëri mungon në debatin publik. Atëherë, zhvillimi turizmit, Gjoj, duhet ketë plan. Dhe më thonë, duhet jetë zhvillimit, duhet bëhet në plan, i studiuar që tjetë një zhvillim i qëndrueshëm që reziston kohës, mos jetë kaotik dhe të mos sjellë probleme për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Turizmi masiv, ose mbi turizmi, le të themi, është problematik, sepse turizmi masiv i bën qytetet të pajetueshme. Turizmi masiv... Shmimet, zoglarë, në qështë... Rritën kostot e jetesës për qytetarët shqiptarë, dhe më thëmë vetë marim Tiranën në kërë qytete. Shmimet e qërave sot në Tiranë janë të papërballueshme për çiftet e reja, për qytetarët. Dhe më thëmë, kemi adultë që vjojnë të jetojnë në shpinë e prindërve, sepse nuk paguajnë dot një qëra. Dhe këtu, dhe më thëmë, turizmi ju rrit kostot e jetesës qytetarëve. Turizmi, dhe më thëmë, rritja kërkesës nga turizmi, ka rritur edhe të gjithë shmimet e tjera, kemi të bëjmë inflacion. Dhe më thëmë, kjo përplaset në bugjetin fragil të familjeve shqiptare. Dhe këtu linë pyetja, kush përfiton nga turizmi? Sepse dreqin e mori, një operator turisti, nuk i shetë turistit vetëm një dhomë hoteli, një shezlong në plajsh, apo një tryez në restoran. A i shetë turistit dhe bugurit natyrore ambientin shqiptar. Dhe këtu pronar, nuk është pronar i hotelit dhe resortit, po pronar janë gjithë shqiptarët. Dhe nga të ardhurat, nga turizmit, duhet të përfitojnë gjithë. Mua nuk më duket që kjo pëndodhë, dhe me keqë është se nuk kemi shifra. Dhe me thëmë, burët që rria shqiptare në bumin turistik, po nuk në thuet, sa të ardhura, shtes kanë ardhur nga turizmi, dhe që është më rëndësishmja, kush ka këto para, kush përfiton nga këto para. Sepse ka detajet shumëtuara, dhe me thëmë, që në bënd të kuptojmë që kjo para nuk për ishpërndajet, dhe madje, kjo para nuk për përdoret as për të menagjuar problemet që sjellë dhe turizmi. Një shëmbull konkret, së fundmi zëvëndës kryeministre e Zonja Balugu, kanë zjerë ushtrin për të pastruar plazhet shqiptare. Kjo përveç se është një fenomen i shëmtuar dhe pak poshtrues për ushtrin shqiptare, nuk është roli ushtrisë të pastroj, por në ngrej një problem tjetër. Atëherë, bashkit të cilat kanë flukse turistike, tyre bashkive ju anë rritur të ardhurat, se këto bashkit nuk rrisin kapacitetet e pastrimit, po duhet ndërhy ushtria e shtetit për të pastruar plazhet shqiptare. Do të thënë, kemi çështje shumë e gjerë kjo, Gjoj, se cilës fatkeqësisht deri tani në diskurin publik shqiptar i shikohet vetëm ana pozitive, vetëm ana e të ardhurave, dhe nuk shikohet, do të thënë, problemi që kjo sjell. Sepse me një turizëm të mirë studiuar, me një turizëm i cili zhvillohet me plan dhe në bazë të kapacitetëve, se ka limite Shqipëria, Gjoj, për të pritur flukse turistike. Dhe më thënë, ti mund duash më shumë turist, pa aq plazhe ke,
Dhe çfarë po ndodh tani? Një aspekt tjetër shumë problematik është bumi i ndërtimeve. Dhe më thënë aty ku ti ke dy hotele, për një plazh, ndërton dhe një hotel tjetër në mes, ndërton dhe ca hotele tjera mbrapa, për i plazhi po aq është. A kupton? Dhe kjo nuk e di, do të thonë, më duket kaotike dhe problematike në termat të gjatë. Nuk është një turizëm i qëndrueshëm, i cili zgjat në kohë dhe i shëndetshëm dhe nga i cili përfitojnë të gjithë. Albi, por ka diçka që ju e keni ngritur në shkrim, unë e kam përmendur dhe në biseda me ekspert të turizmit që kemi më shumë konsum në via logjike dhe fermerë që ankohen ende. Si ka mundësi që nuk shiten prodhimet vendase me gjithë të konsum të shtuar? Faleminderit për pyetjen, Gjoj, shumë interesante. Atëherë, ky është një problem tjetër, një problem thelbësor dhe këtu ne kuptojmë se ne nuk kemi qeveri praktikisht. Nga turizmi, nuk do duhet të përfiton të vetëm hoteli, restoranti, apo qoftë supermarketi. Do me thënë shitësi fundori i produktit, po do duhet të përfiton të i gjithë zinxhiri ushqimor. Që njësë që nga fermeri, dhe mbaron të shitja finale në tryezën e restorantit. Kjo nuk pëndodhë. Që kjo nuk pëndodhë, e guptojmë nga disa dhëna. Natyrisht nuk kemi shifra nga qeveria shqiptare, po kemi protestat e fermerve shqiptare, cilët ankohen se nuk konkurojnë dot në treg. Fermerët shqiptarë nuk konkurojnë dot në treg për shkak të mungesës e subvencioneve nga qeveria shqiptare. Dhe me thëmë, ndihma shtetërore për fermerin është inexistente dhe ai nuk konkurojnë dot në tregun shqiptar. Dhe atërë, qëfar në ndodhë? Në ndodhë që falë turizmit shqiptarë, shqiten dhe temi frutat e perimet Maqedonëse. Dhe fermeri shqiptarë është jashtë kësaj. Ne nuk kemi rritet prodhimit, dhe me thëmë, bume turistike, nga bume turistike nuk përfiton vetëm industrija turizmit direkt. Përfitojnë dhe industri tjere të cilat furnizojnë në industrinë e turizmit. Por në Shqipëri po ndodhë fenomen i shëntuar që falë turizmit shqiptarë po përfitojnë buqësit dhe temi e vendeve qinje dhe jo fermeri shqiptarë. Dhe është faj i qeverisë këtu apo i fermerve që së konkurojnë ndodhë? Është faj qeverisë Gjoj, sepse fermerët e vëndeve fëqinje, si Maqedonia dhe Kosova, subvencionohen, kanë planet mire subvencioni nga qeverit e tyre, dhe arrin të dalin në tregun shqiptarë, me gjithse kanë dhe kosto shtesë transporti, arrin të dalin më lirë se fermerit shqiptarë, i cili nuk ka asë një ndim. Ju keni trajtuar në emisionet tuaja skandalit të tipit që në Shqipëri janë vjedur dhe paratet taksa paguazve europian që duhet shkoni në mbim të bujqësis, do në ta. Të janë fenomenet shëntuare që ndodhin që bënë që ekonomia shqiptarë të mësjetë performantën totalin e saj. Dhe nga turizmi shqiptarë të përfitoj më shumë fermeri Maqedonës se sa fermeri shqiptarë.